Teoria 9 minuta, vendi monona të mos pendohen për asgjën jetë në tyre. Si pas teoris 9 minuta, fëmija ka nevoj 3 herë gjatë ditës për vëmendjen e prindit për të ndjeri lumtur dhe i sigurt. E para kur sa po zgjohet, e dyta kur kthehet nga shkolla dhe e treta për para se të flej natën, se cila zgjat 3 minuta, prej nga vjen termi teoria e 9 minutave. Pra si pasaj, prindi nuk ka nevoj të kaloj shumë kohë me fëmin e ti, por kohë cilësore në cilën ai është relativisht i pranishëm në çdo gjë që ndodh. Pas gjumit, pas shkollës dhe para gjumit, një fëmijë ka nevojë për siguri dhe komunikim me prindin e tij. Nëse ai është pranë tij dhe krijon ndjenja pozitive për të, atëherë fëmia do të jetë në gjendje të zhvillohet më lehtë emocionalisht. Kjo teori u zbulua së fundmi nga TikToker Sara Martinez, e cila është nënë e një fëmijë të vogël dhe përpiqet të jetë vazhdimisht me të. Martinez në një video shpjegon se si teoria e mësipërme e ndihmoi të hiqte qafe ndjenjat e pakëndshme të pamjaftueshmërisë që kishte për veten si nën. Marrëdhëniet nuk ndërtohen në bazë të asaj se sa kohë kaloni me dikë, por bazuar në atë se sa i pranishëm jeni. Duke vënë dukje se kjo teori mund përshtatet me orarin ditor të çdo familje. Kur takoheni duhet të jeni një dëgjues i mirë. Ndoshta 3 minutat e komunikimit janë vetëm dëgjimi dhe tundja e kokës. Ajo që bën një fëmijë të ndihet i sigurt është të di se ju do të jeni aty kur ai të ketë nevojë për ju. Është padyshim një qasje interesante ndaj prindërimit që vlen të provohet.